se unë nuk duhet të fjej gjumë, unë duhet të digjoj prallën. Mi broma të gjuhës të vegjit, sot dhe të tregojmë një tjetër para, cila të tullohet zëvën të suaj. Dia Klara është shumë e mërsi. Ajo duhet të shkoj të këmjeku, por nuk gjen asë gën që të zëvëndsoj në dyqanin e akullore. Duhet të të ndihmoj, i thot mas e peni, dërkuci bojro, se unë tesë për akullore. Duhet të shërbesh klientëve, e jo të hash për vete, unë dhe të kthehem pas një ore. Para banakut u grumbulluan shumë blerës. Mas e peni, shërbehen akullore pa pushim, qokolatë e vanilje, pilule shtrydhe, sa e lodhshme, por me që e merë nga pakuria, ando një biskot. A, aq shumë, sa i mbaron të gjitha. Ja ku na vjen te elefanti. Dua 4 paku me çokoladë. Nuk kam, si. Përgjigjet Mazepeni. Se unë i hëngra të gjitha pakot. Si t'ja. Kur Klara u kthye, nuk kishin mbetur më as akullore, as biskota, as bombon. Elefanti kishte ikur. Ndodhej vetëm Mazepeni dhe qante në një cep. Mas u mërzi. E ngushëllon Klara. Të kam falur, erën tjetër, shkon në një dyqan këpucësh, aty të tjesh mëjsi. Dëgjues të vegjet, natën e mirë.